dalin fakte të reja. Si reagoi perandoria osmane në lidhje me pavarësinë e Shqipërisë? Kush e ka fshehur historinë? A kanë lejuar osmanët që Shqipëria të ishte një shtet i pavarur? Hapen arkivat. Gazeta turke Milliyet ka publikuar një dokument ku thuhet se perandoria osmane ka dhënë dritën jeshile për pavarësinë e Shqipërisë. Dokumenti është siguruar nga doktor Mehmet Tutuncu, që ka hetuar arkivat osmane. Ai thot se vendimi për pavarësinë e Shqipërisë është miratuar nga perandoria. Ky dokument u publikua dhe u trajtua në Shqip nga dikur profesori kosovar Nexhmedin Spahiu. Në dokument thuhet se Këshilli Otoman i Ministrave miratoi një rezolutë për të mos penguar pavarësinë e Shqipërisë. Në dokument thuhet se guvernatori i Tripolit, Ismail Qemal Bey, lejohet të kthehet në Shqipëri për të mbledhur një kongres që do të shpallë shtetin e pavarur. Po ashtu theksohet se kërkesa e komandant Esat Pashës për ndalimin e këtij kongresi duhet të refuzohet. Studiuesi që ka publikuar dokumentin thekson se ndryshe nga sa pretendohet, Ismail Qemal Bey erdhi në Shqipëri me DNA-n e qeverisë otomane dhe veproi me DNA-n e saj. Por si ndodhi pavarësia e Shqipërisë? Përse flamuri u ngrit në Vlorë edhe jo në një vend tjetër të Shqipërisë? Ishin ditët e fundit të nëntorit të vitit 1912, kur pas një udhëtimi në rrethana të jashtëzakonshme, Ismail Qemali mbërriti në Vlorë, ku pritej të mbajë kuvendi më i rëndësishëm për shqiptarët, kuvendi që do të shpallte pavarësinë e Shqipërisë. Një pjesë e territoreve ishin të pushtuara nga grekët edhe serbët, por kjo nuk i pengoi përfaqësues nga të gjitha krainat që bashkë me Ismail Qemalin të ndërmernin atë si përmarje të paparashikueshme dhe të pabesueshme deri në mesditën e 28 nëntorit. Mbledhja në të cilën 40 burra do të firmosnin të parin akt të shtetit të ri shqiptar nisi rreth orës 16 në konakun e Xhemil Beut, ku deri në atë moment kishin mbërritur 10 delegat, por vetëm 43 prej tyre ishin atë pasdite të ftohtë nëntori në sallë dhe vetëm 40 prej tyre arritën të vënë firmën në aktin e pavarësisë. 5 prej delegatëve ishin firmëtar nga Vlora, Epokaq nga Berati, 2 nga Tirana, Gjirokastra dhe Durrësi, 4 nga Elbasani, me nga 3 delegat nga Lushnja, Ohri dhe Struga, nga kolonia shqiptare e Bukureshtit, nga Korça dhe nga Kosova, e me nga 2 nga Shijaku, 1 delegat nga Kruja, 1 nga Shkodra dhe 1 nga Dibra. 17 prej tyre ishin musliman, 11 ortodoks e 2 katolik. Pjesa më e madhe e firmëtarve që e shinin Vlorën për herë të parë ishin avdhetar të njohur, me kontribut të spikatur, të shkolluar jashtë Shqipërisë dhe nga familje të pasura të Parisë shqiptare të kohës. Një prej fotove të pakta të shkrepura gjatë ditëve të kuvendit shfaqen pjesa më e madhe e 86 delegatëve të mbërritur. Ndërsa në një foto tjetër, fotoja origjinale e aktit të pavarësisë, e realizuar nga Gegmarupi në vitin 1937, në festimet e 25 vjetorit të organizuara nga Mbreti Zog dhe e shfaqur në një ekspozitë realizuar me këtë rast. 34 firma ndodhen në faqen e parë dhe 6 të tjera në të pasmen. Është fakt se pas 1945-s, disa prej firmave të nënshkruesve të deklaratës së pavarësisë u zhdukën nga regjimi i Enver Hoxhës. Ashtu si kundër, një pjesë e tyre pësuan një fat tragjik në vitet që pasuan 28 nëntorin e 1912-s. Mënyra se si i kemi trajtuar firmëtarët është pjesë e historisë tonë të turpshme, ku mes tyre ka 4 të arratisur, 6 të burgosur ose të arrestuar, 3 vdiqën në burg, 15 vdiqën në emigracion dhe gjysma, pra u përndoq dhe u keq trajtua. Fatin më tragjik e pësoi Left Nosi, njeriu që ishte ministër i postës edhe zotrues i arkivit të qeverisë së Vlorës dhe aktit origjinal të pavarësisë. Ai u pushkatua në vitin 1946. E shtrat e tij u hodhën nuk dihet se ku. Sot një ndër baballarët e kombit mbetet pavar. Akti i shpalljes së pavarësisë përbën një nga ngjarjet më të rëndësishme në historinë e popullit shqiptar. Ai ishte fryt i përpjekjeve dhe i luftërave shekullore të shqiptarëve për të mbrojtur tërësinë toksore të Adheut dhe për të formuar shtetin e pavarur shqiptar. Me vendimin e kuvendit të Vlorës, kombi shqiptar fitoi të drejtën e tij të pamohueshme për të qenë lire i pavarur, krahas kombeve e popujve të tjerë të Evropës. 28 nëntori i vitit 1912 shënon një kthesë historike për popullin shqiptar.
sepse nga njëra anë mori fund sundimi gati 5 shekullori perandorisë osmane dhe nga ana tjetër u krijuan kushtet e reja politike për të dalë nga prapambetja e madhe dhe për zhvillimin e tij më të shpejt ekonomik, shoqëror e kulturor. Shpallja e pavarësisë ishte një fitore e madhe e shqiptarëve, edhe kundër politikës antishqiptare të monarkive fqinje ballkanike, kundër synimeve e planeve të tyre për coptimin e plot të Shqipërisë. Shpallja e pavarësisë dhe ngritja e flamurit kombëtar në Vlorë ishte fitore e përbashkët për të gjithë popullin shqiptar dhe për të gjitha forcat që kishin marrë pjesë në luftën për çlirimin kombëtar, me pushkë dhe me penë.